Po interesi nga Shqipëria, si ka qenë? Ne kemi dhe film shqiptar të realizuar, kemi film nga Kosova, kemi në dhjetën kohë filma të realizuar nga shqiptar, por në, si në Britani, si në, në Belgjikën, për shumë vjen në një film nga Lonja Kodheli, për erë të para, jo vjen në cilësinë regjizore, se kështu që kam patur kënaqësi vërtet që të selektoja një film të tillë që vjen nga një vajzë, sikurse është Flonja dhe ka këtë pasion dhe trajton një temë mjaft delikate që lidhet në të njëjtën kohë me çka ka ndodhur në historinë tonë në kohët caktuara.